Kush e shkaktoi krizën e energjisë? Kush e shkaktoi? Në vitin më të lagët të historisë, vitin 2021. Vit në cilin u prodhuan nga turbinat e këtij vendi, turbinat ujore të këtij vendi, 8.9 miliard kilovator. Në një kohë kur konsumi tarifor është vetëm 5.3 miliard. Çfarë ndodhi? Kush i zbrazi në mënyrë kriminale digat në muajin gusht shtator? E di ç'ndodh me ju? Por ndodh që me të vërtet ta supozojmë se një drejtori keshit u çmend, ose ta supozojmë se ai u korruptue, kokë e kam, dhe mori shitje energjinë me 40 euro në një kohë kur në burë shitje me 120 euro. U çmend apo harroi çdo gjë dhe zbrazi digat gjatë muajit gusht dhe shtator. Në një kohë kur nuk duhesh zbraz kur, në një kohë që duhesh ruajtur me çdo kusht si rezervë për vjeshtën. Po problemi është se pas kësaj smerret asnjë mas. Nuk ndëshkohet askush. Po pse? Sepse është organizat kriminale. Sepse ai ndal parë të ministrit, me mbi ministrin. Se ndryshe, akti i parë, ati i tregohet ligji dhe drejtësia. Por nuk e ka bërë vetaj. Jo, e ka bërë, hajde djelim si me incinerator, si me djegësat. E kemi gjeti mekanizm. Cili është mekanizmi? Ta breju në energjin me 20 euro, ta shes në treg me 130 euro, dhe 88 euro po i ndajmë bashkë. A bëjmë që apo jo? Nuk kemi asnjë shkak tjetër përveç vjedhjes për krizën energjetike. Po pse nafta në Kosovë sot shitet 1.7 euro, në Shqipëri sot shitet 2.2 euro? Zotëria insiston se unë nuk heq taksat. Mos zotëri, po i heqin taksat që të gjithë. Po i heqin taksat. Apo do të nalosh veturat? Klodoni, ju lutem, zotëri. Ju lutem.